Të nderuara media që jeni sot këtu, tash më parë isha së bashku me Kristalin e fëmijët me tregu respekt për ushtarët britanezë sot që kanë dhonë jetën për lirinë e paqen që sot e kemi e gëzojmë këtu në kryeqytet e në gjithë Kosovën. Ju uroj shumë të gjithë qytetarëve për pjekurinë, maturinë që kanë tregu gjatë këtyre zgjedhjeve. Uroj që më i miri të fitojë, të fitojë zhvillimi, progresi, një ardhmëri e ndritshme për kryeqytetin tonë, për vendin tonë. Në njëjtën kohë, ju falenderoj të gjithëve juve, mediave, për një punë të shkëlqyeshme që e keni bo. E na priftë e mbara së bashku të gjithëve. Faleminderit shumë edhe një herë. Urime. Zoti Rama, Habi Hoxha nga ABC News, sa të rëndësishme janë këto zgjedhje duke pasur parasysh gjithë kontekstin politik ku ndodhet Kosova? O mendoj që këto zgjedhje janë shumë të rëndësishme, këto faktikisht sot nuk e definojnë vetëm të ardhmen e kryeqytetit, sot këto zgjedhje definojnë edhe të ardhmen e gjithë vendit. Prandaj është me rëndësi shumë të madhe që qytetarët të votojnë kahjen e duhur për vendin tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit.